Gjithë njerëzit kanë nga një dashuri. E dashuri e madhe për Venera Mehmetagajn është instrumenti flauta. Shkallët e gishtrinve mbi flautë dhe shfaqja tingullit nga ky instrument zhvillohet në mënyrë karakteristike të Venera Mehmetagaj. Thuaj se eteraj në nështrohet një fuqie magjepse e cila shpia tje në jetën e përjetimeve më të thella, të cilat për shdo adhurus të artit janë kulmi asaj që tentohet të arrijet në artë.